Një pik 8 ton cannabis është shkatëruar duke u djegur me urdhër të prokurorisë Buzëllumit Erzen në periferi të Tiranës. Për nga organizimi, kjo ngjarje ngjante si një ceremoni pasi droga u dogj në praninë thuajse të gjithë trupit diplomatik të akredituar në vendin ton. I pari ka ardhur ambasadori amerikan Alexander Arvizu, më pas homologët e tij europian, të cilët u pritën nga ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri. Diplomatët e lartë pan nga afër shkatërimin e lëndës narkotike, duke dhënë mesazhin se ata janë në krah të qeverisë në luftën kundër drogës. Në përfundim të procesit, Sajmir Tahiri lajmëroi se ka një plan veprimi për goditjen e trafikut të lëndëve narkotike. Jemi në fazën e reformimit të gjithë sistemit dhe mekanizmave sankcionus lidhur me kultivimin dhe trafikimin e lëndëve narkotike. Jemi duke studiuar me partnerët ndërkombëtar, kemi një plan veprimi strategjik në luftën kundër trafikut drogës. Clive Rumbold, përfaqësuesi BE-s në Shqipëri, edhe një herë kërkoi që çështja e divjakës mos të politizohet. The fight against organized crime, including the fight against drugs. Lufta kundër trafikut të drogës dhe krimit të organizuar mbetet një sfidë për Shqipërinë. Konsolidimi i strukturave për përmbushjen e kësaj sfide do të jetë një faktor i rëndësishëm për rrugtimin drejt BE-s. Kjo do të merret në konsiderat nga vendet anëtare në takimin e qershorit. BE është angazhuar në mbështetjen e autoriteteve shqiptare. Ngjarja e divjakës nuk duhet politizuar. Ajo i takon hetimeve të policisë. Pavarësisht se droga mbetet çështje e ditës në Shqipëri, përfaqësuesit diplomatik në vendin ton kanë gjetur mundësinë për të shkrepur fotot e rastit.